Partia opozitare VMRO do Pamone sërish filloi me akuza ndaj pushtetit lokal, këtë radh drejtoi gishtin nga Petre Shilegov për manipulimin e tenderëve për punimet ndërtimore për qytetin e Shkupit. Profiteri është një skandal që çon në faktin se për përfitime financiare tenderat e majme fitojnë me çmim të plot të parashikuar, pa zbritje, pa konkurrencë, pa oferta negative ekonomike. Tender të pranuar në një nivel me vlerë jo reale të vlerësuar nga qyteti i Shkupit. Kjo është e pamundur në një ekonomi të lirë dhe është e pamundur nëse dikush nuk bën fitime të mëdha. Nga VMRO thonë se zbret në një gjë. Shilegov paguan miliona nga komuna e Shkupit për tendera të manipuluar. LSDM-ja është kundërpërgjigjur VMRO-s në lidhje me skandalin për kryetarin e komunës qendër, Petre Shilegov, me demantin se të gjitha janë shpikje pasi i VMRO të pëmëneja është e fiksuar nga humbja në zgjedhjet e ardhshme lokale. Të gjitha tentimet për ta njollosur punën tonë shtojnë nga LSDM. Janë dëshmi se VMRO nuk ka ide as propozim për të përmirësuar jetën e shkupianëve. Nga LSDM thonë se gjithçka që ofron VMRO janë kuadër i vjetër i Gruevskit, të akuzuar me burg për vepra penale. Prandaj shtojnë ata, VMRO përdor spekulime për të zbutur humbje në zgjedhjet e radhës.